Në ditën e 31 vjetorit të themelimit të Partisë Demokratike, Sali Berisha shpalli rithemelimin e saj. Ju përshëndes sot nga kjo platformë, me të cilën ne vendosim të rithemelojmë forcën e madhe politike të Partisë Demokratike. Para delegatëve dhe mbështetëse të kuvendit të 11 dhjetorit, Berisha rekujtoi se forca që solli demokracinë në Shqipëri rrezikon ekzistencën e saj. Kjo parti arriti në vitin 2021 si një forcë politike e cila krijonte përshtypjen se ndodhej para alternativës to be or not to be. Të jesh apo të mos jesh. Përgjigjes për këtë situatë, Berisha bën Lulzim Bashën, për të cilin thotë se mendoi vetëm për veten e tij. Lulzim Basha, në 8 vite, u faktua vetë si një kalt opozitar, bërë gjithçka për të ndërtuar monumentin e bashizmit, por në fakt ndërtoi monumentin e hiçit. Fjalë të ashpra kishte edhe për ambasadoren amerikane. Është e trishtuar, e dhimbshme të shohësh ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të sillet si guvernatore, një lloj si dikur ambasadori sovjetik në Tiranë. Me bindjen se nuk ka asnjë provë për akuzat që i ngrihen, kishte një kërkesë edhe për Departamentin e Shtetit. Ftoj zyrtarët e Departamentit të Shtetit të rishqyrtojnë vendimin e tyre, sepse arroganca dhe gabimi nuk janë virtute të njerëzve të lirë. Në mbyllje të fjalës së tij, lideri historik i demokratëve kërkoi bashkimin e partisë, duke lënë derën hapur për çdo ka hezituar të dalë në krah gjatë këtyre muajve. Kërkojnë bashkimin ton për të gjithë ata të cilët për skepticizmin apo arsye të tjera nuk janë bashkuar sot në këtë forum. I garantoj se ne mbetemi të hapur për ta, se ky kuvend është dhe i tyre. Se kontributi i tyre do mbetet gjithmonë i çmuar. Le të bashkohemi, të mos shkojmë pas atij që konsideron partinë si pronë personale. Të mos shkojmë pas njeriu që s'ka asnjë normë përveç pabesisë.